tot în Etiopia, iar pe Imar Veș, în tot în Pașa, să se dofut în zilele parlamentare të 25 prilit. Mënyrë të padiskutueshme që kemi mirë kuptimin që duhet dalim si opozite bashkuar, edhe me program, edhe me fytyra që qeverisin vendin, por i marrëdhënie elektorale e cila bazohet mbi peshën e gjithë secili subjekt dhe kontributet që duhet i bjerë si rezultati kësaj peshe. Pra, gjithë ideja është që konkurimet duhet përfshin njerëz dhe parti politike që të maksimalizojnë votën e opozitës dhe qytetarëve shqiptar për të përmbysur këtë regjim korruptuar. Pastaj, në analizë se ku janë zonat edhe ku do të jetë e si do të funksionoj, është padyshim pjesë e një diskutimi që vazhdo. Ju ku synonin të kandidoni dëshira juaj? Unë e kam thënë, jam i gashëm kandidoj ku do kushtoj një vot opozitës, por nuk kemi përcaktuar asë vëndën e Fatmir Mediut, asë tjerë. Kemi folur për pozicionet që ka përreja në raport me peshën e saj elektorale. Dhe në raport me peshën elektorale, pasaj do të vlerësojmë edhe figurat cilat duhet kandidojnë në emër të PR-s, të koalicionit apo të PD-s. E keni përcaktuar sa mandate do të ketë Partia Republikane në listë? Nuk ka mandate Partia Republikane në listë, ka vetëm domun kontribute dhe konkurime. Nuk ka vende të sigurta për gjykimin tim dhe kjo është një nga gjërat të cilat duhet ta shikojmë me qartësi si opozitë që nuk mund të ketë vende të sigurta për kërkën, por duhet të jenë patjetër domun pjesë e vlerësimit të kontributeve dhe rezultateve zgjedhore. Partia Republikane ka domun sipas pesë elektorale dhe angazhimit saj politik që i vlen Partisë Demokratike dhe koalicionit, peshën e saj në çdo qark, duke filluar nga Kuksi, Dibra, kështu me radhë. Çështja është se si votat e Partisë Republikane në gjithë territorin e Shqipërisë duhet të jenë vota pozitive në mandatet e opozitës, qofshin ta të PD-s, jo thjesht PR-s. Faleminderit.